Valbona, po duhet të bisedojmë. Nuk e kam me ty. E di që nuk e ke me mua. Po vjen po Ronaldon. Po të pyes. Aldo duhet të të bindi ty. Po të pyes, një sekond. Të të Aldon, të ta bëj një pyetje, po të lutem. Po të të përgjërohem, të të bëj një pyetje po, po, apo një bisedë me ty. Ma bëj një pyetje. Më dëgjo. Ma bëj. Për aq kohë sa ty nuk të pëlqen fakti që dikush po vë në dyshim ndjenjat e tua. Janë lojë apo jo? Ti pse vë në dyshim të ndjenjat dikujt tjetër? Sepse unë jam koherente me pëlqimin tim. Se pëlqimin unë kam pëlqyer. Ajo nuk di sa vite ka një shekull. Po. Kjo akoma nuk e di sa vite ka një shekull. Pyes o Gerta, më lër të bëj një bisedë o Gerta. Një pyete çik, pyete, pyete, pyete çik. Dhe si llogaritet, si llogaritet shekulli, pyete çik. Ore si llogaritet një shekull, më na thuaj. Sa vite ka një shekull, më na thuaj. Po ç'të lë Gerta? Jo, vazhdo, ik vazhdo, sqaro, sqaro. Sqaro. Hajde këtu të flasësh qetë. Megjithatë, po. Merr zartën fol qetë. O Lausin e shtëpisë. Hajde, ma bëj pyetje. Nuk ka një gjë. Të pyeta. Dyshosh. Përse ti vë në dyshim ndjenjat e një personi tjetër kur ti e din.